Qindra e qindra besimtarë musliman kanë falur sot namazin e Bajramit të Kurbanit, një nga festat më të shënuara të kalendarit islam. Sot është një ditë në cilën kujtohen dhe festohen tre ngjarje të veçanta e shumë të rëndësishme. Në ditët e Bajramit të Kurbanit përfundoi shpallja e Kuranit. Në këto ditë, besimtarët kryejnë edhe peligrinazhin në Mekë, që njihet si Haxh, ndërkohë që besimtarët që i kanë mundësitë kryejnë edhe detyrimin e Kurbanit, që është sakrifikimi i një kafshe në emër të Zotit. Pikërisht për këto ngjarje të shënuara, kjo fest është sa e madhe, aq edhe e gëzueshme për besimtarët musliman. Emrin e ka marrë pikërisht nga Kurbani, nga sakrifikimi i një kafshe në emër të Zotit. Kurbani është një dëshmi e besimit, e cila është kryer që kur njeriu zbriti në tokë. Profeti Ibrahim, për të zbatuar urdhin e Zotit, ishte i gatshëm të sakrifikonte edhe djalin e tij, Ismailin. Edhe vetë ky i fundit ishte i gatshëm të sakrifikohej, që urdhri i Zotit të zbatohej. E nga kjo devotshmëri e besimit të tij, Zoti urdhëroi që në vend të Ismailit, Ibrahimi të sakrifikonte një kafsh. Që prej asaj kohe, besimtarët me rastin e kësaj feste, krahas respektimit të kushteve të tjera, nëse i kanë mundësitë ekonomike, kryejnë edhe kurbanin. Por ndoshta elementi më i rëndësishëm i Bajramit të Kurbanit është festa që ajo sjell. Bajrami është festë që njeriu të gëzohet për besimin që ka tek Zoti, për të mirat që Zoti i ka falur. Është festë pasi në këtë ditë ai bashkohet me miqtë dhe të afërmit, njerëzit shkëmbejnë urime. Në këtë ditë, të gjithë luten për më tepër mirësi dhe dashuri, për më tepër paqe, harmoni dhe begati.